Para pak ditësh, Departamenti i Thesarit të Shteteve të Bashkuara vendosi sanksione ndaj 12 personave të dyshuar për krim të organizuar në veri të Kosovës. Me dyshime për përfshirje në trafikim të madhrave, armëve e parave midis Kosovës e Serbisë, u sanksionua edhe Zvonko Veselinović e Milan Radojčić. Ndërsa pjesë e listës ishte edhe Radu Lestević, i cili kishte kontrat me Ministrinë e Infrastrukturës për mirëmbajtje të rrugve. E para institucionit më të rëndësishëm të drejtësisë Albulena Haxhiu, tha se pas sankcionimit nuk ka informacione se a janë duke vepruar institucionet e drejtësisë ndaj grupit të Veselinović. Sidomos tani pas sankcionimit. Unë nuk kam informacione në qoftë se institucionet janë duke adresuar këtë. Kam qenë njerë zakonisht e shqetësuar që për njërin prej tyre në muajin shkurt të këtij viti është tërhequr urdhër arresti. E ministra e drejtësisë thotë se institucionet vendore nuk duhet të kenë mëshirë ndaj kriminalëve që ishin pjesë e krimit të korrupsionit. Si pas saj, personat që janë futur në listën e zezë nga SBA-t nuk do të mund të ishin pjesë e krimit të korrupsionit pa mbështetjen e politikave të qeverive të kaluara. Komplet e qartë që këta nuk do të mund të operonin me shkelje, me krime korupcion aqë letë, në qofë se nuk do të kishin mbështetjen edhe të Prishtinës, ose edhe të politikanve që kanë qenë në qeveri shumë vite. Madje Haxhiu ka edhe një kërkesë krahas zgjerimit të listës së sankcioneve. Ka shumë deklarata që lista do të zgjerohet, natyrisht nuk kam as kompetencë që të adresoj këtë. Unë e kam shumë të rëndësishme që institucionet tona të mos veprojnë, ose të mos i mbyllin sytë, më mirë me thënë, karshi këtyre rasteve, pavarësisht emrave të përveçëm të këtyre personave. Personat nga veriu i Kosovës që u vendosën në listën e sankcioneve të Departamentit të Thesarit të SBA-s ishin Milan Radojčić, Zvonko dhe Žarko Veselinović, Zerđan Vulović, Zhelko Andrija Bojić dhe Radu Lestević.